Qajmë dashurinë e brangosur. Qan së shkruamja në hijet manit, se po ik shpejt vala e zemanit. Shkrihet Miranja, pa ndalë në lot, si kjo virgjëri mua më shkoi kot. Po m'i rreshton fjalët tue vajtue, bje Shtevrinin ajo ka mallkue. I ka nem çoban e çobanesha, me shkoi jeta e në fat s'u ndesha. M'u dogj zemra e m'u bo shkrum, mos u ndjeft za as kong kërkun, ujë mos rrjedh në kroje luginë, pa gjetë shpresëpakta dashurinë. Në fillesat e veta Zoti e ka shkrue, djali e vajza bashkë me u martue. Se vjen kështu jeta, s'u mendu kurrë, me u çiftzue qyqet burri me burrë. Shumë po i druhem unë kësaj frike, s'duhet të pranojmë çifte lesbike, se këso martesash hiç qef s'po i kam, se dashurinë e vërtetë e bojnë haram. Se femra e mashkulli s'janë fatlum, e familja për jetë kështu merr fund. Me lidhje të tilla, thotë vajzë krenare, ma mirë gjithmonë metsha beqare. E në hijet manit, e pa faj, e pa fatja po kthen, e tmerrushme ba gjithë vaj e vrem, tu i ba fatit e gëzimit bllokacion, edhe se në këto ujra shpirti i lundron.